politike, këtë fuqi të votës për ta kushtzuar qeverinë që mos më ia votuat ato marrëveshje ndërkombëtare. Ja, parashikim po. Mos më lejon se asun smriva më herët me përfundu pjesën për sa i përket sa ka më qenë dimër i vështirë dhe sa kanë më qenë muaj të vështirë edhe pas vitit të ri, domethënë edhe në vitin e ri e tutje. Jo vetëm nivel kombëtar, por nivel shtetëror, nivel të Kosovës, po besoj se në nivel global tashmë diskutohen sfidat të shumta të ardhshme mes tjerave përfshihet edhe mungesa e furnizimit me energji elektrike, po janë edhe sfidat të tjera. Sfidat e sigurisë furnizimit me ushqim, që ne besoj që absolutisht pak po adresojmë si shtet, më thonë për raportuat për terenit që këtë vit ka më pak rendimente nga ky aktiviteti i kori e shirjeve që ka fillu, tashmë, do më thonë, ne s'po adresojmë çështjen e furnizimit me ushqim, s'po adresojmë çështjen e furnizimit me energji elektrike, nuk po adresojmë çështjen më të përgjithshme të çrregullimeve në zinxhirë global të furnizimit, do më thonë edhe të artikujve, edhe artikujve e madhrave të tjera strategjike edhe madhrave të tjera. Besoj që qeveria duhet zhvendoset për të i marjes vendimeve që një farmyrja në ndërhyrje në sektorin privat të ofrimit ose jo të një gote ujë ose të ujit të pishëm për ata që konsumojnë një kafe. Besoj që është qeveri që ka edhe fuqi politike shumë atë madhe se sa për të marrë vendime tila o qeveri që duhet të ndryshoj ligje. U garsuetuat absolutisht mos zgjedhja për një vete gjysëm e bordit të organit të shqyrtimit prokurimit nuk arsuetuat as pak mos shtyria për para e ndryshimit të ligjit për investime strategjike, një ligjit cili është jashtëzakonisht i rëndësishëm për vendin tonë, dhe po flasim gati për një vit të gjysmë edhe një herë të kësaj qeverisje, edhe po krejt edhe një herë, do të thonë baza ditore, mbledhjet e qeverisë do duhet të fokusoheshin në këto që janë sfida të ardhshme me cilat shtetet e zhvilluara, shtetet evropiane dhe shtetet në nivel global tashmë po merren, ndërsa ne si rëndëm presim që të konsumojmë ato politika dhe vendime cilat të tjerët i marrin, që mund të mos na bien për shtatin në mënyrën më të mirë të mundshme. Mirë, po nëse është me i besu kryeministrit rritja prej 10%, rritja ekonomike është rezultat direkt i demokracisë në Kosovë edhe i zgjedhjeve edhe i rritjes së besimit të popullit në qeveri edhe poenta ati që e ka përsërit sot në Greqi në këtë rrezën që organizoi The Economist e ka thonë edhe më herët është që nuk ka nevojë për autokraci në mënyrë që të ketë rritje ekonomike për shkak se stabiliteti edhe me demokraci mohët. Do të transmetojmë pjesë nga deklarimi sot me kryeministrit për të kthyer për ta komentuar pikrisht ato që mund të na pres në krahasim me ajo që thotë në shifra dhe kjo që po e raportojmë nga terreni. Për të bërë hapa drejt BE-s, këto vende ka nevojë për procesin e Berlinit. Ky proces mund të sjellë një val që do të ngriste të gjitha varkat në Ballkanin Perëndimor, përkatësisht një iniciativë me Bashkimin Evropian si vlerë dhe mekanizëm. Pikrisht për shkak të ndryshimeve demokratike që ndodhën vitin e kaluar, Kosova përjetoi rritjen më të lartë ekonomike që nga pavarësia. Nga 10 presje 53%, eksportet u rritën në 86 presje 6%. Po ashtu, pati përmirësim edhe tek investimet e huaja, të cilat u rritën për 21%. A është e mundshme që të ketë këtë diskrepancë kaq të madhe nërmjet asaj që deklarohet edhe nërmjet kësaj që raportohet prej neve ose prej bizniseve me cilat ju komunikoni ose instancave tjera? Ja, nuk ka dyshim, do me thonë nuk i kontestojmë deklaratat e kryeministrit viti 2020. Po e di që shifrat i ka mirë. Ka qenë i mirë në aspektin e tërheqjes investimeve të huaja direkte, por atë që nuk po e thot kryeministri është që megjithatë duhet treguar ku kanë shkuar investimet. Investimet në ngjajshëm si edhe në vitet e kaluara kanë shkuar në sektorin e patundshmërisë të ndërtimeve, që do të, edhe nëse i shohim prapë sipas renditjes,